Gjykata e Tiranës ka vendosur lirimin e menjëhershëm të 15 qytetarëve të arrestuar pas protestës së 22 marsit duke rrëzuar kërkesën e prokurorisë për masa më të rënda sigurie. Të ndaluarit ishin vënë në akuzë për kundërshtim të forcave të policisë, goditje për shkak të detyrës dhe shkatrim prone me zjarr. Gjatë seancës trupi gjykuesi cilësoi të pabazuara në prova kërkesën e prokurorisë, e cila kishte këmbgulur për caktimin e masës arrest me burg për 5 prej të dyshuarve. Vendimi erdhi pas shqyrtimit të materialeve hetimore dhe pretendimeve të palëve. Në sallën e gjyqit disa prej të arrestuarve mohuan për fshirje në protestë duke deklaruar se ndodheshin rastësisht në zonë në momentin e ndërhyrjes së policisë. 3 prej tyre këmbgulën se nuk kishin marrë pjesë në tubimin e thirrur nga Partia Demokratike, por u ndaluan ndërsa po kalonin pranë vendit të protestës. Ndërkohë, jashtë ambienteve të gjykatës, deputetët e Partisë Demokratike dhe mbështetës të tyre prisnin përfundimin e seancës duke shprehur mbështetje për të arrestuarit. Ky vendim i gjykatës së Tiranës vjen në të njëjtën linjë me rastet e mëparshme, ku edhe protestues të tjerë të ndaluar gjatë tubimeve janë lënë të lirë për mungesë provash të mjaftueshme.